Është patjetër e rëndësishme të flasim për protagonistin e Beogradit, mbi të gjitha për anti-mitingun e tij pas atyre të organizuar nga opozita me kërkesa sigurisht për një shoqëri serbe më të mirë dhe më të sigurt. Mirë, po ndikimi i Serbisë në Ballkan është i pashmangshëm dhe i pamohueshëm, ndaj do duhet ta diskutojmë. Isem Berisha është me ne në këtë mëngjes, është ish ushtarak, ka një sfond ushtarak, rikthehet në kafe qeto, gjenerali i forcës së sigurisë në Kosovë, antar i komisionit parlamentar për siguri dhe mbrojtje. Mirëmëngjes zot Berisha. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe juve. Është aq mbiemër i përhapur Berisha sa ndar kemi një me mbiemër Berisha, në mëngjes kemi një tjetër me mbiemër Berisha, po fatmirësisht nuk na komplekson kjo gjëja. Një kuriozitet me Berishet kur qysh pa Berishet s'ban hiç. Ashtu qoftë. General, një pyetje. Detyrimi për të organizuar një anti-meeting që ngjan në fakt vetëm me metoda komuniste, reagimi dhe propagande, a tregon që Vučić është në vështirësitë më të mëdha politike që ka kaluar ndonjëherë? Tani duke njoftur historinë dhe atë memorën politike të Serbisë, ju e dini se tradita e mitingjeve nuk është e re për Serbinë dhe për pushtetarët serb. Me këte tradit, me këte metodologjit njëjt, ka vepruar dhe Miloševiqi me ato mitingjet në për Kosovat, botën, në për këtë në për Jugosllavi, me qëllimin e kompleksimit dhe kompromitimit të gjitha atyre që kanë pretenduar të jenë pavarë nga shpërbërja e Jugosllavisë. Mirë po, ndoshta është çështja e kompleksit profesional për t'i parë gjitha zhvillimet dhe deklarimet në kontekst të sigurisë nacionale, dhe këto zhvillime tani kur ndodhi në Serbi, duke pas parasysh raportin dhe procesin politik në raport me Kosovën që ka Serbia në Bruxelles, edhe pastaj zhvillimet në ndërkombëtare me theks në Ukrainë dhe rolin e Rusisë dhe tendencën e saj për të arrujtur protagonizmin në Ballkan, atëre këto duhet parë me shqetësim, jo vetëm në nivelin e Kosovës, sepse është një shtet me limite në aspektin e veprimit, por duhet parë edhe në diplomacinë me shtetet edhe vëllezër siç i kemi Shqipërinë, po apo vendet të përrast ku shqiptarët janë faktor shtetëformues, por edhe në raportet ndërkombëtare me partnerët tonë strategjik me Shtetet e Bashkuara dhe me NATO-n që ka një rezolutë nga Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për të marrë përgjegjësinë e ambientit të sigurt për të gjithë qytetarët në trevën e Ballkanit me theks në Kosovë. Nëse i referohemi raporteve Kosovë-Serbia, ato duhet mi padhen kontekstin historik, edhe atë politik, por edhe etnogenetik. Pikërisht. Sepse kjo është elementi kyç që i mban të lidhura dhe nga i cili fillon edhe krejt raporti i tyre. Po një sekundë, general. Pikërisht edhe faktori e këto, më lejoni një shtojtë, faktori etnogenetik është edhe thelbi i ndasisë midis serbëve dhe shqiptarëve të Kosovës. Po, faktori i vetëm që ata s'kan te kaluar dot për të garantuar dhe për të justifikuar aneksimin e Kosovës apo gjithçka tjetër bën. He pra, po këtu qëllon, këtu është edhe poenta se thell kur i shohim, nëse referohem ta zëm Samuel Huntington që ka bërë të ndarjen e hartave botërore në baza fetare etnogenetike e tjera. Atëherë kjo përforcohet edhe më shumë, ky kriter dhe më thonë etnogenetik, mirë po, pastaj vjen ky politik dhe historik. Dhe nëse i referuemi perandorive të së keqes, dhe më thonë perandorive komuniste, si që është e RSS-ja dhe ishë RSF-ja, ku fatkesisht pjesisht e Kosova, ose Shqipëria i vute pasojat e pretendimeve slave në rajon, atëherë, po t'i referuemi shpërberjes së RSS-s, keni pase Rusia gjithë ku për rrëdhë vetës në shtetet e reja që u krijuan gjithmonë përmes luftës, kalen gjithmonë enklava përmes cila pastaj ato shtete i ka pënguar edhe në zhvillim, edhe në jetë përpara dhe i ka futur në luftra, sa herë ka dashtë, ja ku e kemi të freskët rastin që pëndodhë, pra këtë luftën e tretë botërore me lokacion në Ukrainë, me enklavat ruse brenda saj. Ti këthemi shpërbemjes së RSF-s, ka një metodologji të njëjtë të shpërbërjes së saj dhe tendencës së Rusisë për t'i krijuar Serbisë, bali, për t'i krijuar enklavat e saj brenda republikave të ish Jugosllavisë, por tani të cilat u shpërbën me Komisionin e Banditerit,
kurse Kosova u shpërbë me luft, sepse nuk përfshihej në komision, dhe tani në Kosovë me të njëjtën formulë mundua të mbajnë një enklav serbe, të cilën po përdor, me të cilën faktikisht po e pengon, dhe tani më veç e ka hendikepuar me faktin që ka larguar serbet nga institucionet, dhe ka hendikepuar edhe në vendimor dhe në zhvillim institucional, funksionalizim institucional shtetin e Kosovës. Ne kemi bërë një përpjekje, duhet të sqaruar për opinionin se tani ka më shumë klasa politike në Kosovë e vend në ngerç të pamundësisë me gjetë një solucion me cilin kishme dalë nga ky çopçokak ku e ka futur procesin politik me largimin e serbëve nga institucionet dhe pamundësinë e zhvillimit të procesit politik. Duhet të referohemi të kaluarës tazën. Kroacia ishte një model i mirë se si e bëri integrimin e serbëve dhe se si e arriti ratifikimin e kufive të shtetit e vetë. Kam një kuriozitet, pikërisht e rasti kroat, general. Çështja është, të gjitha argumentat që përdor Serbia edhe në Bruxelles, në dialogun me Europën dhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës, duket se janë gjëra që në rastin e Kroacisë, për shembull, as nuk do të guxonte ti merrte parasysh. Humbur e ka luftën Kroaci, humbur e ka dhe në Kosovë. Po, por në Kroaci ka ndodhur një proces ndryshë. I vran vetë ata, nuk pritën sa të vinte NATO. Pra, Kroacia, jo, Shqipe, e kishte këte problemin me komunitetin serb. E kishte shumë atë ndjeshëm se ne. Sepse atje serbët ishin vërtet të organizuar dhe e kishin një teritor kompakt, quhet një pjesë po Dunavlje, aty kanë qenë të koncentruar këtë komuniteti serb. Dhe via kufitare ishte pa ratifikuar. Mirë po, ata, për kunder faktit se Kroatët jenë shumë me nacionalistë se na saj përket edhe dashurisë edhe patriotizmit, do duhet me pranu, na i njofim nga ofrë këtu, nuk kanë folklor, por kanë patriotizm vërtet shtetënor dhe kushtetus, këto në komponentet veçanta që vetëm ushtarakët din t'i kuptojmë se qëfar dhe më thanje kanë, dhe arritim me një proces të qetë njërë pasore të integrojnë serbet në shoqërinë kroate njërë të mrekullueshme. Arritën ratifikimin e vijave kufitare, e pastaj, pra, arritën rregullimin e statusit të shtetit të tyre, dhe pastaj u morën me të drejtat e serbëve dhe ju ofruan gjitha drejtat, por asnjëherë pa cënuar gërmën e kushtetutës kroate. Në Kosovë, nëse mbanin me procesin politik, po ati një aprim të gabur, sepse ishte ajo sloganit statusi para standardet apo standardet para statusit, dhe nëse mbanin me presidenti Rugova a thoshte me njëf një formalisht statusin, pastaj standardet do t'ju aubesin Bruxelles. Vdiq, u ndalë procesin, ndodhi ndryshimi me atë ligjin për decentralizim e tjera, dhe pushtetësorisës lokale, dhe dolen standardet para statusit. Tregoj menquri presidenti Thaçit, duhet t'a pranojmë, atëherë kryeministri, dhe e vazhdoj procesin me formulën kroate të integrimit pasësor të serbe në institucione, dhe nuk ka qenë e letë për ne, si njërë që jemi përbalur me luft, me sigurisht. Qërrujat e urës që ishin, të gjithë me biografi kriminale, që kishin kryur krimet natyrat ndryshme që mundëson lufta në Kosovë, ti integrojmë në institucione, ti bëjmë, ti pranojmë uniformën, simbolës të trusë Kosovë, absolutisht. Megjithatë, general, duket se për gjithë këto vite, Aleksandar Vučić ka qenë më i fuqishëm se që mund të priste dikush, bazuar edhe në qasjet e tyre ksenofobe, nacionaliste e tjerë. Në vlerësimin tuaj, në aq sa ju e njihni politikën serbe dhe sigurisht ndikimin e saj në rajon, a ka tani opozita një gur në dorë dhe mund themi që po afrohen ditët e fundit të pushtetit Aleksandar Vučić, a është shoqëria serbe pranë edhe një ndryshimi, edhe konceptual ndaj udhëheqjes së saj? Unë mendoj se shoqëria serbe, po flas ajo beogradase, që nuk mund pohohet se shifë avancimi një kombi matët me vitet në universitet. E tani, jo me zhvillimin e ekonomik, tani në Serbi ka filluar një vetëdijsim i ati kontingenti që po flasë ati teritori, se Kosova është një qeshtje e kryer.
se Kosova ka mbet streha e maskarajn veç që sillen rreth patriotizmit serb, e patriotizmi tyre ka synim patriotizmin anti-shqiptar, anti-Kosov, dhe fokusin e ka Kosovën. Me këte kartel, Milošević i ka mbajt në kam serbet, me këte kartel një e komundohet Vučići. Dhe fakti, une kam theksur dhe para disa dite, se në Serbi pati disa vrasje, vrasjet karakterit terrorist, vrasjet fëmijëve. Ka zëra nga ande se këto ishin të planifikuar qëllimisht nga shteti, sepse Vučić kishte hetur se po organizohet një lëvizje e të cilën shërbimet e ti, pra ky, une e quaj me atë epitetin që e ka, në fakt po mundohen njerëz ta kursejnë Cërgashi ky Vulin, që ka kaluar Ministrinë e Brendshme të Mbrojtjes, tani ka dhe inteligjencën. Kjo është fatkesia dhe të mirë i Serbisë, po mirë që e kanë. Kanë pas sinjale se gjoja po përgatitet një grushtet dhe se organizata terroriste ruse, Wagner, po organizon një grushtet brenda Serbisë dhe ka pasur zëra se kanë qëllime të, si së deklaruat në disa opinione, ky ish ky krye qetniku, kriminali luftës, Sheshel, që u lirua nga Haga për shkaqe shëndetësore, Gjoja ka deklaruar se do t'i vrasin të gjithë tradhëtarët e interesave serbe. E ku në fokus, si opozitar dhe radikal që është, e kanë vetë presidentin e tyre. Sepse kjo është historia serbe. Gjithmonë i kanë hëngër ata mbretërit e presidentit e tyre. Si që hëngër në Miloševićin tonë. Pra, por, kjo është pjesë e brendshme e tyre. Nuk është edhe shqetësimi i mas shumë. Shqetësimi i mas se kjo organizatë Wagner dhe pjesëtarët e tyre janë vrejtur edhe në pjesën vrejurët Kosovës. Edhe pse unë jam i prirë të besoj atë që është deklaratë institucionale, dhe të të Amerikanët, dhe më thonë forësat Amerikanët, kanë deklaruar që s'ka, dhe unë jam i besimit që aty ku valon flamurë Amerikanë, aty s'mund të ketë, por qëllimi tyre është që konfliktin, këtë krizë, ta bartin në Kosovë përmes e kceseve. Na kemi një përvoj me pandan, rasti panda është rast unik në traditën politike dhe historike të kombeve, që kanë ardhë atëherë në pej, kanë vra vetë qytetarët e vetë për të kriju një aferë, një pretekst për tonë se ja ku shënë shqiptarët. Dhe kjo duhet të jetë në vëmendje të inteligjencës sonë dhe atyre që kanë autorësinë me rezolutë që i sigurimit kombe bashkuara, që të arruin ambientin e sigurët, se mund të abartin zjarin nga Serbia brenda Kosovës në zonën vërjore, duke krijuar të tilla ekscese të natyrës panda, e Wagner janë shumë të predispozuar për tema tila. Kjo ka qenë shqetësimi që kam ngrit, këtë shqetësim e mbaj edhe tani, levizjet e sotme kanë shumë paralajmërime nga radikalet serbë, që s'do të kursejnë, ju e dini se këta në levizjet e mahershme, kur pas luftës ta kanë arritë sulmojnë edhe ambasadën amerikane, djegën të amojnë amerikanë, provojnë bëjnë atentate të tjera, pra këta në paparashikushem, sepse është një popull që ku kisha ka një ndikim të jashtëzakonshëm dhe besojnë verbërisht në leadership. Dhe në dogmat e tij. Zoti Berisha, njësoj si ju duket se ka menduar edhe kryeministria e Serbisë Ana Brnabić, e cila shprehur se po kërkohet destabilizimi i drejtpërdrejt i Serbisë. Sa ekziston mundësia që kjo të jetë fillimi i një krize të thellë politike në shtetin serb? Kriza politike në Serbia ekziston, ata e mbajnë sepse ajo është totalitar, ani se duket Vučić që do rrohet, është njëjtë që ka thënë president Vučić në 1991. Do thonë kjo është ajo doktrina Hitlerit. Pra karakteri i tij nuk ndryshon, ai mund të jetë i handicapuar, ai mund të ketë bishtin e zonë me dhe si shumë popullor që për shtat kaluar shti dhe pastaj ti kryet detyrat në Serbia ashtu siç i thon. Apo pra syrë deklaratat po thonë kundër nacionaliteteve tjera. Por Serbia, po ta merë një heqë Beogradit, Serbia është një shtetë të jeti varpër, qytetarët sërbë brenda Serbia se tujnë njërët mjerushme, pjesa në Serbia mesme dhe kjo jugore që afrot me Kosovën, ta janë mesjetë, që tujnë endën të 16-17, në mjerim socialit. Absolutisht e drejtë. Këtë që unë me ndërë, kriza atje, është kriza, është ka i konvenon, Vučićit, dhe Vučići këtë krizë mundohet të avesh me petkun e patriotizmit si kur ajo shpëtimtar i Serbisë, është e njëta doktrinë. E stërpar, në fakt, me gjithë ata, ajo që nuk është e stërpar, jo, në fakt,
E vërteta është general që edhe këtë që do ju pyes tani e kemi parë edhe në vitet 40 deri sa u prishëm me Titon në Shqipërisë këtej, domethënë. Çfarë ndjesish keni në Kosovë ku shihni kryeministrin e Shqipërisë, zotin Rama? Dhe partinë që ai udhëheq, nuk e di nëse është ende me ne, është ende me ne gjenerali, dhe partia që udhëheq, e cila në origjinën e vet është themeluar nga paraardhësit e zotit Vučić, të kenë një bashkëpunim, një komunikim, një romanticitet, një feeling kaq të lartë, a krijon një distancë mes shqiptarëve të Shqipërisë dhe të Kosovës kjo gjë? Në sa herë që Tirana i e ushqen distancën mes Kosovës dhe Shqipërisë, jo në aspektin popullor, qytetar dhe po Tiranë Prishtin. Por leadershipit politik. Faj rëndon mbi Tiranën. Këtë periudhë qeverisëse, këto vite, ne kemi parë se ka pas këso përplasje dhe këso gaps mes po hendeqen mes Tiranës dhe Prishtinës dhe këto nuk arsituan dhe nuk falen. Pastaj, qëndrimet e kryeministrit Shqipërisë në stilin e trajtimit të Kosovës si një fëmijë apo një disituat tranzitore pa e trajtuar në nivelin e shtetit, që si që është e njërë ndërkombëtarisht Kosova, nuk i bajnë derë Shqipërisë dhe besoj se Shqipëria ka pasë në vitin 98-99 se çdo krizë në Kosovë afekton drejt për drejt Tiranën dhe Shqipërinë. Dhe çdo krizë e shqiptarëve jo vetëm në Kosovë, po edhe në Maqedoni, po edhe brenda Serbisë, po edhe në Greqi atje me çanta, po kudo që ndodh, Shqipëria nuk mund të jetë imune. Prandaj qeverisja në Tiranë gjithmonë duhet ta ketë kujdesin e shtetit që ka traditë dhe histori më të hershme në raportet ndërkombëtare dhe të jetë përfaqësues dhe zer i komuniteteve të veta kudo në vende të tjera. Kosova është shtet. Dhe normal, unë e kam vlerësuar gjithmonë qëndrimin edhe të zotit Berisha, edhe të liderëve të tjerë që kanë mbajt atë distancën e mos përimit në punë të brendë të Kosovë. Sepse Kosova ka rrugtimin e vetë dhe e ka të ndërtuar me partnerët ndërkombëtarë strategjik me shëbërat të santi. Çdo distancë në vendimarin, procesin politik, në shtetë dhe bashkuarët Amerikës, Kosovën do të aqojnë në tyqafje dhe ndërshtim. Dhe jo përndohë më shumë të në këtë periudhë qeverisë në Kosovë, por që Shqipëria gjithmonë kam bajt, kjo është qeverisë, kam bajt të një qëndrim, është dukur të një patroni që nuk e konsideran edhe shumë serios Kosovën. Dhe ky kantar duhet të heqet nga mënyra se si e ndërton në raportin edhe kryeministri i Shqipërisë në raport me kryeministrin e Kosovës apo me vetë Kosovën dhe leadershipin politik. Nuk, ata nuk guxojnë të kenë preferenca, ata duhet të përdorin standardin amerikan. Ai që udhëhesh në Kosovë atë duhet ta mbështesin, sepse Kosova është një proces dhe nuk është çështje individësh apo çështje partisë. Prandaj kemi rezervat tona, unë shumë më shumë kam prit që Shqipëria të marrë rolin jo ta spastroj veten, ta zam nga çështja Dik Marti, por ta shpëtoj procesin politik dhe ushtarak dhe luftarak që kanë ndodhur në Kosovë e ku Shqipëria nuk ka qenë imune, nga këto pretendime, sepse cilësimi i ndërmarrjes së përbashkët kriminale dhe gjithë veprimtarisë tonë, se këtu ka përfshi tani Haga dhe pretendimet serbe nga Beogradi dhe ruse, gjithë veprimtarisë tonë që nga ndarja që kanë mbetur aty pas luftës së botërore apo tradita ndaj Bujanit e deri më sot është në kontekst të trajtimit si ndërmarrje përbashkët kriminale se gjoja pas ka pas synim rënimin i Jugosllavisë. Nëse kështu do të dënuan krerë që pëmbrojnë lirat e lëriz në hokë, atëherë dijeni se edhe produkti i ndërmarrje përbashkët kriminale s'mund të jetë sovraniteti dhe pavarësia në vendi. Kështu që në këtë duhet të jetë kujdesshëm edhe leadershipi i Tiranës, edhe i Kosovës, edhe raportet që ndërtojmë me partnerët në ta ndërkombëtarë. Le të besojmë se do të ketë një mbështetje për Kosovën nga pala shqiptarë, le të ndryshoj kjo. General, faleminderit për kohën, ju përshëndesim. Ju falenderojmë. Faleminderit edhe ju për mundësinë dhe kujdesin. Mirëmëngjes.